Eksperti i Komisionit të Posaçëm për Reformën Territoriale, Agrona Xhimiali, ndan një vlerësim të veçantë për rolin dhe rëndësinë që marrin dëgjesat publike në shërbim të komunitetit. Ai ka theksuar se në këto dëgjesa qytetarët janë ata që duhet të dëgjohen me vëmendje, pasi atyre u dhe më shumë. Janë nga më të rëndësishme që janë zhvilluar ndonjëherë për reformën territoriale. Në këto 3 dekada, këto janë takimet e para që vinë ku grupet Komisioni Përbashkët, bashkë me politikanët dhe ekspertët, bashkë me deputetët e dy palëve, vinë të dëgjojnë qytetarët, të dëgjojnë se si e duan ato strukturën territoriale, se si e duan ato strukturën qeverisë. Ndaj kanë një rëndësi jashtëzakonisht të veçantë, por çfarë është më e rëndësishmja, është ajo që kam theksuar, duhet të folim neve pak dhe të dëgjojmë shumë qytetarët. Atyre ju them, ato e dinë më mirë se ku e duan territorin, ku e duan pushtetin, çfarë shërbimesh nuk kanë marrë, çfarë shërbimesh duhet marrin dhe si duhet përfaqësohen. Eksperti Xhimiali ka pohuar gjithashtu se në dëgjesat e deritanishme nuk kanë munguar debatet, përplasjet e diskutimet, por e rëndësishme është që në fund të tyre të arrihet në një pikë të përbashkët për të dalë në një set kriteresh se cilat do të jenë bashkitë e reja dhe cili do të jetë konfigurimi i pushtetit vendor i nivelit të parë dhe të dytë për të shmangur gabimet e reformës territoriale të vitit 2015. Debate, ka diskutime, ka përplasje, ka palët janë relativisht të ndara në opsione të ndryshme, po deri këtu gjërat janë normale. Ajo që unë do shpresoja shumë është që të kishim një pikë të përbashkët që në fund të këtyre dëgjesave për qarqe, në fund të dëgjesave bashkë me grupet e interesit në kuvend, ne të uleshim gjithë bashkë dhe të ndërtonim një set kritere se kush do t'jenë bashkitë e reja nesër, si do t'jetë konfigurimi i pushtetit vendor i nivelit parë dhe i nivelit dytë, kush do t'jenë shërbimet, mjetet financiare që duhet të marrë njësitë e qeverisjes vendore nesër, me qëllim që të shmangim problemet që ka pasur kjo reformë e 2015. Nuk është se ka një model që po themi është modeli mirë italian, apo kroat, apo suedez, apo danez, apo gjerman. Secili vend, secili shtet e ndërton strukturën e pushtetit vendor në përputhje me historinë, me traditën, me identitetin, me kulturën administrative, me atë kulturë që qytetarët kanë dëshirë të vetë organizohen në atë sistem që e ndajnë shërbimin, paguajnë taksat, në atë sistem që duan të zgjedhin qytetarin sa më afër që t'ju shërbej atyre. Evropa nuk ka një model. Eksperti Xhimiali ka pohuar gjithashtu se në dëgjesat e deri tashme ka prevaluar zëri pa kënaqur qytetar, të cilët nuk janë ndier të përfaqësuar pavarësisht se bashkitë u fuqizuan. Zëri që kanë ngritë qytetarët prevalon në pjesën më të madhe në fakti që reforma nuk ka arritur objektivat e tyre. Tregon që reforma nuk solli përfaqësimin e tyre në atë nivel që pritesh. Tregon që reforma nuk përmirësoi shërbimet aq sa duhen. Pushteti, bashkitë e mëdha nuk u gjendën, edhe pse u fuqizuan me mjete financiare dhe me burime njerëzore, ato nuk u gjendën pranë komuniteteve apo zonave rurale kryesisht që kanë qenë më të disfavorizuar, kërkojnë më shumë mjete financiare, kërkojnë më shumë shërbime. Sigurisht ka dhe zëra që kërkojnë më shumë bashki, ka dhe zëra që kërkojnë të zmadhojnë këto bashki, por ajo që është më rëndësishme është që janë të pakënaqur me modelin që kemi aktualisht dhe me shërbimet që marrin qoftë në sasi, qoftë në cilësi. Ndërkohë Xhimiali e ka konsideruar shumë të rëndësishme arritjen e një konsensusi politik.